Një ngjarje e rëndë sot ka ndodhur në një familje në fshatin Llaush të komunës së Skënderajt, ku dyshohet se bashorti ka vrarë gruan e tij. Burime brenda prokurorisë bëjnë me dije se gjithë ngjarja dyshohet të ka ndodhur në dhomën e ditës të shtëpisë së viktimës dhe të dyshuarit, ku burri 51 vjeçar me inicialet SPQ ka shtënë me armë zjarri në drejtim të gruas së tij 48 vjeçare me inicialet LPQ. E njëjta është dërguar në urgjencën e qytetit, e cila ka qenë me plagë të mëdha, ku drejtori i ÇKMF-s, Agro Mehmeti, ka thënë për Klan Kosovën se viktima është sjellur pra me shenja jete, megjithatë me plagë të rënda në pjesën e gjoksit dhe në dorë, megjithatë e njëjta është dërguar edhe për në spitalin rajonal të Mitrovicës, por LPQ, pra viktima nuk ka arritur të mbijetoj plagëve dhe në emergjencën e spitalit të Mitrovicës ka arritur pa shenja jete. Trupi i saj është dërguar për obduksion me urdhër të prokurorit pra në Institutin e Mjekësisë Ligjore, derisa po ashtu burime brenda prokurorisë bëjmë dije që i dyshuari bashorti i viktimës është dërzuar para pas kryerjes së aktit, është dërzuar në stacionin policor ku prokuria e ka dërguar edhe në mbajtje. Derisa prokuria themelore e Mitrovicës bën me dije që në vendin e ngjarjes ka sekuestruar edhe armën me tre fishek, derisa në po ashtu në skenën e krimit i kanë gjetur edhe 6 gëzhoja. Ne kemi qenë edhe tek familjarët ku ka jetuar viktima me të dyshuarin, megjithatë ata në asnjë mënyrë nuk kanë pranuar të japin detaje informacione lidhur me ndodhin se si ka ardhur deri këtu.